Alții vie del campion. Ia mă va. Stă calea groane pregătit pe general. Adi, stai în carighet. Dema, mănăciandr, mănăciandr carighet. Ciao. Ia ti, tu. Șocul zăvesc șefi stai pe părgeșim. Efectiv, ești îndetur si pasuri tuai. Comandii togă stilă pe zălare. Ulu. Ju kemi mbledhur për të komunikuar një urdhër të rëndësishme. Ky urdhër bën pjesë në kompleksin e masave që ka marrë dhe po merr Ministria e Mbrojtjes Popullore për eliminimin e pasojave të grupit fuqisë në ushtri. Fatkeqësisht, edhe këtë qendër të mashtrimit kuajve, ata e kanë përdorur si pronë të tyre. Për këtë arsye, partia urdhëron që kjo qendër brenda 10 ditëve të shpërbëhet. Gjerë sa të kryet shpërnarja, efektivi juaj do të vazhdoj punën. Me leje shoku zëvën shefi shtabit për gjithësim. Nuk diskutohet kjo. Po të kesh gjë, e janë ministri. Sigurdon. Kishe gjithë të shok. Jo shoku zëvën shefi shtabit. Më falë. Atëherë mbledhjen e deklaroj të mbyllur. Pse duhet shkatëruar? Dersë po marrë gjë. Urdhrat e partisë nuk diskutojnë. Shoku qef, divi është i smurë. Divi? Po,
Për mendimin tim, simptomat janë tepër të dukshme. Flegmatizmi, temperatura, syri i skuqur, anamneza. Të gjitha këto më bëjnë të dyshojnë për një sëmundje tepër të rrezikshme infektive, që do një kohë mjaft të gjatë për të kuruar. Ktu mbetet vetëm një rrugë. Ky kal do azgjësuar. Flet më. Ky kal është i shëndosh. Për mua jo. Unë jam mjek, jam specialist. Çfarë gjë? Ju gjithmonë nxitoni. Unë për vete jam me doktor Aliun. Kali do azgjësuar. Pse mos ta mbajmë në karantinë? Për karantinë as ju bëhet fjalë. Ne nuk dimë ku kemi koka. Për 10 ditë e gjithë qendra do të shpërbëhet. Ti e kupton? Urdhë ministrit. Unë se marrvesh. Ta azgjësosh një kalë si ky që na ka kushtuar kaq shumë mundë djersh për të arritur. Është marrëzi. Unë e di, Agron, se sa kushton kjo qendër. Di dhe vlerën e çdo hamshorit. Po ky është urdhër. Dhe ai zbatohet. Po unë ju siguroj me bindje që ky kalë nuk është i smur. Të lutem, mestre. Po rrokun. Merr një ushtar dhe azgjësoj. Sigurt. Prit. Më lini mu. Në razëve. Gjuna për Agronin, thoi, do të fiton të kampionatin. Qëfar kampionatin? Ne po në ikën filizi me i mirë i tufës. Ka hapur në njërë tjetër varë? Jo, shef, kjo është i pari. Romët, këshu varosen. Dikun, pyll ose buzno i proj. As njëri nuk e di se ku i ka romi varet të dashur. As nëna, as gruja, as fëmijit. Sepse, po ta dinde aregjiu ku i ka i dashur të i varet, nuk do të shtekton të më ku, do bërë si gjithë njërzit e tjerë, do t'i priteshin këmbët. A i që e hapte varin, e mban të lafin, shef. Nuk e nëzirë të kurë. Për ndryshe, dënoj e rëndë, shëf. Të bëndë zëmëra të avrasësh. Pas brazë gjithë karikatorin. Amina Gatsana
ik me arigjion, ai de kokën, nuk të shet. Apo na? A javi si bobak. Vajzën që kërcen do t'a marrë për nuse. Beli nuk e nxjell lafin. Ja thot vetëm vetes dhe varrit. Apo na? A javi si babo. Ashtu. Vendosur të hyjë ministrit. Ti mendon se urdhi do pezullohet? Nuk e di. Por ky veprim dëmton rënd mbashtrimin e kuajve. Më mirë mos shko. Në ushtri po bëhet një organizim total për mënjanimin e pasojave të grupit puçist. Kujdes. Me të thatin, ti je dhe njomi. Po ky veprim është absurd. Shkujton ti, more, se të tjerët nuk e kuptojnë një gjë të tillë. Ka dhe më të zgjuar se ti edhe e qepin gojën.
Më mini qelës këtu se sa një shkjen nga prapa dhe shkon në sfejt pas taj. Absurd. Mjaftë. A, së qëta ka, duke? O, pëse bje kalit, mërë? Bërë, mërë, da, qëta da, mërë, qërë? Kuda rane, krasë? Qëta, mërë, qëta, mërë? Një oficer, një intelektual të zirët me grushta. Që për kështu mërë? Ska në si si jam bërru. Ne nuk duhet lejojmë që kjo qendër të shkatrohet barbarisht. Për te ka të këti, apo të ati? Agron, agron. Pak me i kujdesu. Që janë këto fjallë, Padogan? Barbarishte, vepre këti, apo ati? A e di ku që ka firmosur atë urdhër? Do e mos që e di. Po ti si kolegu im nuk e kupton se kjo urdhër është i dëmshëm? Se kujt nuk mund ke lidhe me puqistët dhe se është kriminale t'i leshtë n'gordi mëzët e njom? Po heshtëm, nesër do t'jetë vonë. Pse s'flasim? Ju këshilloj të mos bëni pyetje të tilla. Duhet i shikoni gjërat më me partishmëri. Shoku Enver ka thënë se lufta e klasës... Kush jeti mërë që më tregon parimet? Që një e dy më përmend partin. Pse, nuk të pëlqejnë ty parimet dhe... Ja, nuk më pëlqejnë. Se ti ke këthyr ato në një mjet abuziv. Jeton vetëm me fjalime dhe me citate. Papakall. Agron! E, dëgjuat? Nxitoj. Nga gjak nxitësia. Sa po u këthyre nga një uthimi gjatë? Komandant, nuk duhet i bërë një kra kujt atje ku nuk duhet. Unë nuk po i bërë një kra, po shpegoj gjendin e ti. Organizo nisjen e kontingentit dytë për kepin e Rodonit. Kur të këthesh e bisedojmë prapë. Mere me qëtë. Komandant, jeni komunisti vjetër dhe gjera duhet i shkoni me syrën e komunistit. Jo t'i minimizoni. Ajo që shprehu Agroni këtu duhet bëhet problem në organizatë. Shoku Enver ka thënë se lufta e klasave zhvillohet dhe në gjirin e partisë. Çka thënë Shoku Enver për luftën e klasave të di më mirë nga ty? Zbato urdhën. Si urdhën. Shoku shef, toga është gjatë në veprim që sot. Si jeni, mirë? Në rëmë shëndet. Si jeni. Mirë. Ka qëndo një akti? Jo, është bëndi brekullush. Po vjen. Në regullë, Gema, veproni! Shko nërë? Ata gjëtë jetë dështënë. Dere vjen për balë, një plumë kokës e top e në vëndë. Po atakoj, ministrë. Jenë vete, mos më djanë, mos dilë në balë se të zëplumi. Ta thash njerë për shkririn e repartit ka urduar vetë shokojnë verë. Po mba se kësh disinformim, se ndryshe së mund t'jepe një urdhë i tjilë. Reparti ju e është konsideruar si qendër infekcioni puqistëve. Buta da dakë. Kuaj me biografit keqe. Shht, mos më ditë. Servën dhe ti. E të nëshme. Të shkatrosh një punë kaqë veçare. Shkatrosh një punë kaqë veçare.
Duket se ngritën gjahën. Kujdesi mos qëllo për paramenisit se gazet. Ku qëlloj? Gjahë marë zorën e qafë. Shokujster, vë pas që është dilë. Hëtë? Hëtë? Ja. Hëtë? Ku e keni gjetur atë kalion? Kali mirë, e kam të gjokës e bardhë. Ma ka lindur 30 më parë. Ha, të përqen zotrote. Ti kali, nuk i hipën njëri veç meje. Jena mëre. Kale është i reparti tonë. I kale qohë. Unë kam pritur me këto dy duar. Pia në amërë. Pia në amërë, komandant. Ase, ka pojnë. Ka ku e që gjasë. Merë pelën. Në datën e 6-8, në vend banimin e një kampi rigjish pranë repartit të rritjes së kuajve, një kali i smur, është shitur atyre nga zootekniku Agron Kurti, i cili ka kundërshtuar urdhrin e komandës për ta zgjësuar këtë ekzemplar të rrezikshëm. Personin në fjalë shpreh pak kënaqësi në lidhje me urdhrat e partisë, si dhe lexon literaturë borgjeze revizioniste. Po kështu, ai ka patur lidhje të vazhdueshme me puçistët dhe u ka shërbyer atyre me devotshmëri. Për arsye personale, detyrohem të mos e dha emrin. Tu banon Agron Kurti? Si urdhëra. Të paraqitet në tusi. Ditën e mirë. Mirëdita. Mirëdita. Desha të di për Agron Kurtin. A e dini kush e ka thirrur? Nuk e di. Ju punoni televizion? Çfarë lidhje keni? Është burim. Alo, shef, më falni që po ju shqetësoj. Kanë ardhur nga familja Agron Kurtit. Po, po. Hajde pak më vonë, ka akoma punë. Desha pak shokun Sinan. Ka dalë. Do kthehet? Nuk ka lënë adresë. Faleminderit.
Alo, Shokusina? Kam një problem. Jo, çështje familjare. Mund të takohemi? Në raportin tuaj keni patur një kartë së murë, të cilin ti e ke shitur. Ju thash, nuk kam shitur gjë. Sa dhe pse shite? Se pranoj, dëgjo. Mos u mundohet më hoqë se ne i dimë të gjitha, kemi fakte. Ju thash, nuk kam shitur gjë. Ai ka luaz Jesu. Ku? Në pyll. Ai u azisua për shkak se dyshoje për të. Po unë shoku e tu si betojmë se ai kal nuk ishte i smurë. Si t'ju them, ata e kishin zili atë kal. Zili? Po. Ai ishte një kal i fort. Ishte një kal. Ai mendoj të dilte kampion. Ishte një kafshë rrah. Një kal që i shërbeu armiqive dhe puqisve. Kurse ju jeni një krysh i tyre, një zagar. Por diktatura e proletariati do të fshi nga faqja e dhëllët me fshesë të hekur disa shtut kallëpi tuaj. Qen! Shoku e tu që në lojtë më fyeni. Me këto duhur do të marrë shpirtin, armik! Nuk jam armik! Unë të them, armike! Pusho! Pra nuk e ke shitru, po e ke groposur. Firmos. Nesër në orën 15 do të paraqitesh përsëri. Qëro. Na këtu. Mos u largo nga qyteti. E mërë birë, që të thaë? Pa zgjë, baba, që është e punë? Po shkoj të marë merin. Mirë. Mërë sëri do të tresit? Ma është apo proces. O, sot. E tu si shqit mesh. Cinik, provokus. Të fyën të pështronë të, se di. Ka njerëz që merren me këto gjëra. Ju sjell gëzim fatkeqësia tjetrit. Kam një parandenjë se do të më arrestoj. Sua kështu. Po ti s'ke bërë asgjë. Çfarë s'ndodh këtu? Pak e kam pësuar. Mos fol marsira. Mos marsit. Asgjë s'ka për. Shkojmë kinema? Me lejoni, nga ana e Komitetit Qendror të Partisë, ju sjell juve përfaqësuesve të popullit në këtë organ të lartë të pushtetit, përshëndetjet më të nxehta dhe urimet e përzemërta për punë të mbarë në këtë detyrë të shenjtë me përgjegjësi të madhe që na kanë ngarkuar popullit. Populli ynë i urrëhequr si kur doherë nga partia, ka korë fitorje të reja, gjithë një më të mbëlla, në të gjitha fushat. Qeveria jonë e drejtuar nga shoku me Meqeu, ka justifikuar plotësisht besimin e dhënë, duke zbatuar me besnikëri, porositë e partisë dhe ligjet e vendimet e kuvendit popullor.
Është për këtë arsye. Komiteti Qendror i Partisë më ka kërkuar t'i propozoj këtë kuvendi. Që shoku me Meqev, si bir besnik i partisë dhe i popullit, dhe me një eksperiencë të madhe në punës drejtuese shtetërore, të ngarkohet përsëri me formimin e qeverisë re. Ti vënd ku në sotë. Se pa të gjarë. Duro dhe pa, ta një fillon filmi. Rolin e partijës në ushtri. Ta komplotistë vazhdojmë poshte i, kërkonin ta shkëpusin ushtrin tonë popullore nga partija, duke tentuar ta kthenin atë në një ushtri të tipit borgjezo revizionist. Ti e ke kalzuar në degën e punëve të brëndshme. Ku? Dëgjo, mos më luajt pa ditunin se nuk të shkojnë me mua këto. Po ti se burja kështë e thënë mësit. Po ti të të merronë suksesit dikujt dhe ke përbosht janë gjithë jetër. Nga bojnë, unë bëjt e tyrën. Po të tyrën e shpifje se të triluasit bëndi. Ju lutam shumë mas më fyrëni. Unë nuk po të fyrëj, po them ato që ndjej. Të dëgjo këtu, para gronit ke të bësh me mua. Unë s'kam se ti thrembe mas kujt. Dhe po va përsëris. Për të dytën herë dhe për të tretën herë. Unë bëjt e tyrën. I shërbej Republikës Popullore të Shqipërisë. Dëgjoj, ata të hetusis do të vinë këtu. Unë, ti dhe agronit do të shkojmë tek vendi ku zhgroposur kale. Mjerë ti pasaj. Qarë, Sobhani? Turp, mashtrus. Të dërkoj në diesku. Të një është te përbon. Nuk kam më vlerë. Po të them në syat e që mendoj. Kam suar një zgjënim të plotë. Kam konsideruar si shok, si vla. Për hatërin të ndu kam rënë një qaftë të tjere. Mos më dilë më përbarë. Gjeshtar! Të ti njëri me bes, po t'ju bërë e një me agronin, me atë mashtrus, me atë laket puqistëve! Po, aji nuk është mashtrus, o shërë. Mashtrus edhe armik, bile! Këpë të cëpën! Preja shta! Qëfar ke me ushtarin? Urdra? Në qofse e burg, thuaj këtu çfarë mendon për mu. Mendimet e mija për ty do t'i them atje ku duhet. Gjithë jetë me poshtërsira e marë. Shiko agron mas më fyë. Të pak të nuk merem me gjamba zleqe. Nuk u sheskuaj a rëgjive. Më lësho bra! Thank you.
Brënda është agron kurti? Po, brënda është. Pse? Në emër të popullit jeni arrestuar. Po çfarë ka bërë? Prangat. Po çfarë ke bërë, Mordjal? Nisëm. Po që është kështu, mojnuse? E të parëm. Ku shkon me di, ku shkon? Tek babai, ai duhet bëj diçka. A be picinare minuse. Qyqja gaxhia. Kushesh, urdhëro, shkërkon. Hape, mama, hape, jam unë. Agronin arestuan, baba. Mosu mërzit, që tani do bizedoj me shokun si nga. Si se mi ku bëzit. Liza, lena drejt filmit, si li gotuj. Ashtu si shteve busin e shokut e në verë, ashtu do t'i thujen koskat. Qen! Rako! Vështë do! Mja. Agron Kurti, akuzosh për shpërdorim të detyrës, pasurisë socialiste dhe agitacion e propagandë kundër pushtetit popullor. Për gjitha këto kemi fakt. Si të pranosh? Si jo, për t'ju njësojsh, do dënosh me 18 vjetë heqje lirije. Nuk kam bërgjë. Popu! O, popu! A vinë ushtarja të lini grastisë. Su afroni, kali shismun. Më tha shefi, Meri duhet largohet nga transportimi. Kuptove? Meri, lërin tekstin e lajmet këtu dhe paraqitu një tek shefi.
ke parë shefin? Iku në komitetin qendror, kishte një mbledhje. Pas shpartalimit të grupit fuqisë në ushtri, masa tona punojnëse në unitet të qelinik të rreth partisë me shok në Enver Hoxha në krye, janë mobilizuar si as njëherë për realizim në objektivave të planit. Unë të mbarë, mërë mirë. Gjë, gjë, si e ke halli? Desha të koj pak zëvëndës ministri. Zëvëndës ministri nuk e ka shpinë zyrë pritje. Me lutër, më një mosë, e shu e ka halli. Ikë gjë, gjë, se do më bësh me fjallë. Tu një tjetër. Shoku e stref. Shoku e stref. Pa mërë gjëgjë, që farë do? Jam babaja Gronit. Së më mbani mund? A, babaj. Po si jeni? Ju lutem. Ndërhyni që çështja ti të zgjidhet. I mbirë është i pafajshëm. Po? Ju jeni edhe shok. Gjëgjë, arrini i qetë. Partia i gjykon gjërat drejt. Kini besim të kajo. Partia e di që është mirë edhe që është keqë. Tu një tjetër. Ju lutem ndërhyni. Po ju thash pra, kini besim tek ajo. Do të përpiqem të bëj diçka për ju. Faleminderit. Sekretar, largo, mande. Dhe që vas do t'internoj në pshatrat e Belqit, anë të internuan edhe kasat. O, njera, usim sumë. Një shkreta se kje, po me pleqë shkanë. O, biri, në në shkrije. O, sot i mbo dhe gjithë që këtë e. Qoqin, nuk e internojnë qoqin? Me duke se e ka ndarë. Mire ka bërë. Qoqo e verë ka thënë se luft në klasave do t'a zhvillam edhe në gjirin e familjes. Për mua, ka bërë gabim. Eshtë treguar e dobet. Ja, mare, o që mjë pi politike. Unë këte du të ngrejë edhe më gjithë blokë. Po si thash gje, more? Në orën 5 i kemi mbledhe. Po, e më thash që për para se të finim mbledhe, po një shmanga, po së në drejtë. Si e gjemi se bebe? S'kemi shpër. S'ka për. Astrit! Kur do? E kemi rrugën bashkë. Po, Aslan! E di si është problemi, ne kemi se bebe ke Aslan. Drek në mirë. Drek në mirë. Ndodhi ajo që kisha frikë. Akuzohet për agitacion e propagandë, abuzim dhe shpordërim posti. E di jo, e ndjeja fundin e ti. Pra ndaj dhe zbëre asgjë për ta shpëtuar. Jam i pafuqishëm, i bi. Faji ti tani rëndon dhe mi mua. Po nuk të gjenë gjë ty jo. Me gjenë, me gjenë, kishke me të. Sot edhe shokët mu larguan. Kam shok, kam mish, kam kra. Por ama kafene piva në këmbë, nuk e mora si erdhe tjera. Të gjithë me këthujem kurizin së kur tisha me lebroz. E, ma i bi. Agronin ka kush e mbron. Por tani duhet menduar për ty. Për ne të gjithë. Vete ka faj. Qi duhe ja ti të ngatëroj me qeverin? Rima, masa nuk di gjëti. Agronin s'ka as një faj. Agronin mund të dënojnë 10 deri në 15 vjet burg. Nuk bëra dot gjë më mirë. Nuk jeti e para. Jeni i moshë e kupton vetë. Mua nuk më pëlqen hiç njerëzit që për asgjë braktisin njëri tjetrin. Ndryshe është puna tënde. Po ja, mendoj vetë. Ty të sollën këtu. Mua më nxorën në lirim. Familjen e Agronit e internuan. Pra i vetmi shpëtim është që ti të ndahesh me gjyq prej tij.
Të jo. Mirë, më i bi, mirë. Bej si ta thotë zemra. Me gjithatë, bisedo dhe me maman. Haj. Ne dim që të soqës prerë disa herë kënda pushtetit popullor. Por, një deklarat në ajote do t'ishte me shumë vlerë. Pastaj, edhe ne do t'a shpërblej. Partia është të reguar gjithmonë zëmërgjërë me ata që kanë hapë zemrë, edhe që kanë dëgjuar këshillat e saj. Dëgjoj. Unë do të kthej përsëri në televizion. Për këtë të premtoj me ideal të partisë. Po kjo varet shumë edhe nga qëndrimit. Pastaj kjo ka të bëjë shumë edhe me të ardhmen e Agronit. Ti e grua zgjuar, e kupton. Vesh në provokon dhe. Ec. Meri. Meri. Qetëso. Është më mirë ti apo shfund sa historie. Ç'të bëj? Si ç'të bëj? Ta ndash më. Të shkosh që tani në gjykat. Kështu thua dhe ti? Po çfarë preti të them? Jeni apo s'jeni në vete? Si që nga normalit ndahesh nga burri. E po mirë pra mbaj atëherë. Sigurisht që do e mbaj. Unë kam dashur dhe e dua. Ne nuk mund të ndahemi. Po në duhet ta bësh. Pa mendoni që për mua që jam shefi kuadrit. Për maman, për babain, për të gjithë ne. Ti do t'ishe lumtur. Po unë që pres një fëmijë. Ç'do të bëhet me to? Apo punë e madhe se tritet pa baba. Po pikërisht këtë po të them dhe unë. Po të më djosh mua shko hiqe. Është më mirë mos vi fare në këtë botë se sa të vuaj gjithë jetën si një fëmijë armiku. Po ti erë. Një vit, dy plaga jote do të mbyllet. Kush e di se sjell jeta? Faleminderit për këshillën. E shikoj që u shqetësova. Mirë që e more vesh. Në qoftë se nuk e bën dot të gjë, atëherë do të ndahesh përse gjallë nga gjithë njerëzit e tu. E nuk mund të durojmë që gruaja e një armiku të hyjë të dalë në familjen tonë. Është çështje parimi? Jo, është vetëm mbrojtje thuaj. Ju jeni gati të dëvisheni nga çdo ndjenjë humane, vetëm për të zbatuar lëkurën. O, turp. Mary, më fal. Fundja unë për ty e kam. Përse duhet ta mbyllësh jetën kaq herë? Ai mund të dënohet të paktën 10 vjet. Është sakrificë shumë e madhe. Mirë pra mirë. Bëj si të duash. Më gjej një mami. Urdhëro, kati i dytë, dhoma 95. Faleminderit. Hyr. Qetëso, qetëso. Hamo, vëgjel. Që kemi? Nga shpia sieni, mirë. Faleminderit, mirë. Lize një cigare. Po mundohem të lë. Oh, sa mirë, mirë do të bësh, helmësht. Kam dëgjuar se Stalini, kër u takua me Churchillin dhe Rooseveltin, e ndezi veti pari. Dhe e di si u justifikua? Unë për para elmoj vetën, tha pastaj të tjerët. Ju kam thirrur për një çështje që na takon të dy. Ose më saktë, duhet jemi ndershëm i sinqert me ty, mos të mbaj gjithë fshehtë. Nuk do të më vinte mirë që një ditë të befasoheshit dhe të thoshit pse s'ma ka thënë strefi këtë gjë. Më thirrën shokët e udhëqes për çështjen e urdhit 1926. Ata janë të pakënaqur nga zvaritjet në zbatimin e tij. U përpoqja të justifikoja, por më kot. Ministri kërkon ulësira
për zgjidhjen e çështjeve të atij. Po ti çfarë u the? Ato që di. Pyeti edhe për ty. Ashtu? Pavarësisht nga mendimi im, ata nuk janë dakord me apatin dhe heshtjen tënde deri tanishme. Për këtë më keni thirrur. Pse mos bëra gabim? Kush tha? Po unë duhet të di. Më keni thirrur si estref apo si epror? Po ja ti si e mendon. Para se të vija këtu, sa herë më ka folur estrefi, nuk e kam dëgjuar. Atëherë dëgjom si epror. Nuk ka rëndësi të dish në të tharet estrefi apo eprori. Duhet ta kesh të qartë se do të dalësh në gjyq, në tusi, agroni me sa di unë se shpejti del në gjyq. Prandaj po të lajmëroj. Pasti e kanë radhën tjerët. Puçistët kanë lënë shumë bishta mrapa. Nuk është mirë të jesh i pa përgatitur. Je në fund karrierës. Ke grua, ke fëmijë. Është mirë ta mbyllësh me nder. Vërtet duhet mbyll me nder, edhe për fëmijët. Fundi që nga i vështirë. Nëse prish diçka, nuk e kohë që ta ndrejsh. Ju faleminderit. Mund të largohem? Po si? Tu është gjithçka. Në çdo sked kemi shënuar cilësitë e çdo kali dhe pele. Moshën, racën, seksin dhe prearjen. Ruajeni këto dokumente, se në to është një punë e madhe për të krijuar kryqëzime të reja në përshtatje me kushtet e vendit tonë. Ja për shembull. Tu është mosha e bunës. Tasaj peles bardhati. Racë pastër arabe. Vjeç 4, pesha 150 kg. Këtu janë shënuar gjithë mjekimet. E kupton se çfarë rëndësie kanë këto Hajreddin. Merre. Mirë se erdhët. Ke frikë, asgjë s'të gjë. Të lutem mos thirr se na dëgjojnë komshitë. Se mbarova. Dy orë do të mbash tubin.
Nuk e pranoj. Shoku prokuror, keni gjë për të plotësuar? I pandehuri në hetësi e ka pranuar atë akuzën, dhe nuk e kuptoj se po e mohon këtu. Gjuna. Gjuna që po i dënojnë. A i kalë nuk ishte i smuro komandant. Kote e bratë. Kote. Unë jam rritur me skuajve. Ja një mirë huqet, e gërsin, i një shpirtin komandant. A i kalë ishte një mrekulli. Kote e bratë. Kote. A gëronin e kishin zili. Ne gabelet, si që njohim kuajt, njohim edhe njerëzit. Vangjel Lazani, paraqitu në salë. Më falni. Vangjel Sotir Lazani, jeni thirë dëshmitar në qëshin penale në ngarkim të të panderit a grën kurtu. Për para gjukatës da thoni të vërtetën, ndryshem bani përgjësi si pas ligjit. Betohem. Da t'indja? 1921. Me partia për jo? Jam pranuar në vitin 1924. Pra jeni komunist? Nuk e di. Jeni në gjyq këtu. Në vjen keshti të reshtë vretin një kohadrë si ju. Përgjigjuni sa? Ju më pyetet, në jam apo jo komunist, unë u përgjigja. Doni tu a letëzoj edhe një nenin për dëshmi të rreme? Jo, e kam qartë. Ajo dëshmi më ka tronditur, më ka lënë pa gjumë. Atje mund t'isha unë dhe shumë të tjerë. Por ne heshta, u treguam të zgjuar pranda jemi të lirë, dërsa i u treguar naivë. Dhe unë e dija se ishte krim shkatërimi qendrës shkencore për të cilën shteti ka investuar vite radhazi. Të gjithë e ndjenim, por nuk flistim. Të rëmbeshim se po të ngrinim zërin, shkelim në drast kalbë. Ja pse heshta. Kështu pra, unë jam njëri nderuar, gjëmë nuk kam në kam. Por brënda meje, shihet një njëri tjetër. A i fletë me zëtë ullët, por i thotë gjërat ashtu si që janë. Sa qindra mira njerëz nuk thonë atë që mendojnë. Këtë njëri e kemi sjellë ne në këtë bankë. A i fshehu një kalë, se ishte i bindur që e drejta do të dilte. Por ne nuk e lamë. Unë heshta se nuk doja të lasim. Kështu dhe të tjerët. Po mes ne s'ka një ndryshim. Unë heshta jam i lirë. Dërsa i ngriti zërin dhe aku ndodhet. Tërë këto ditë kam pyetur veten ç'është nderi. Gjithë këto ditë kam pyetur atë pra njeriu brenda meje. Ky njeri ka thënë të vërtetën apo jo? Dhe zemra më shpërgjigjur të vërtetën ka thënë. Shkatërimi repartit ka qenë një krim. Ja pra, këto tha ky djalë, asgjë më shumë. Mama, u hap porta. E arrestuan dhe Evangjelin. Jetë vete? Agronit i dhanë 15 vjetë burgë. Se të gjoj? Letë të dëgjoj, që shnesër duhet bëjt divorcin. Kam ftohtë. Kam ftohtë. Të të hedhe një organ? Ti e Gron Kurti. Në bazë të ligjit, je i shkurorzuar nga qytetarja Meri Krasta, e cila ka kërkuar prishin e kurorës, për arsye se i dënuar për krim politik.
Firmose. Doktor, ta qojmë në spital. Ieri, ieri. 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 Ieri, ieri.
Aty dhe Ja, babi, shkoni të babi. Gjani babit, shpirti babit. Hanik. Mi. Në gronë, po ty s'paska da njeri të presë? Ja, sa në nga unë. Ja, të falenderit. Ditë në mirë. Ditë në mirë. Urdhra. Më falni, a e dini ku banon Haki Kurti? Haki Kurti? Jo, më shok e kini gabim, nuk e di. Lukije, o Lukije, urdhra, mos e di ku banon Haki Kurti? Haki Kurti? O hu, ka kohë që kanë internuar, që kur i futën djali në burg. Lutem, zotit deputet, që keni për të thënë elektoratit tuaj? Rruga drejt demokratizimit është e vështirë. E demokracia shqiptare i ngjet asaj foshnjës së vogël që ka lindur e shëndosh, por që ka nevojë për një nën të mirë që ta zhvilloj dhe ta arrit që ajo të ecë vetë përpara. Ju faleminderit. Përsa i përket elektoratit tim, unë i them që të ketë besim tek unë. Ju faleminderit. Agron! Agron, ti? Paske dal. Sa mirë. Si e? Nga shpia, si janë? Mirë? Qenë nga i mërzitur. Unë bëra që mos, po t'je di, sistemi. Nejse, të shkuar atë arruar. Hajde pim nga i kafë. Po t'kesh nevoje, jam t'ako, d'akord? Miru pafshim.
Thank you.